Sekretarja e përgjithshme ose BE-s Helga Schmidt tha se lufta kundër korrupsionit ka një rëndësi të jashtëzakonshme sepse prania e tij ndikon negativisht në shumë sfera në vend. Schmidt tha se misioni është duke bashkëpunuar me Komisionin kundër korrupsionit për shumë çështje, si korrupsionin mjedisor, duke shtuar se motivojnë ministrin e brendshëm që të depolitizojë dhe profesionalizojë policinë në mënyrë që uniformat të ofrojnë shërbimin më të mirë për qytetarët. Schmidt këto deklarata i bëri në takimin me ministrin për punë të jashtme Bujar Osmani gjatë vizitës së saj në Shkup. Në këtë takim u diskutua edhe për gatitjet e Maqedonisë së Veriut për të kryesuar me OSBE në vitin 2023. Një problem tjetër që prek të gjithë është trafikimi i qenieve njerëzore, një problem që u përkeqësua gjatë krizës së Covidit. Lidhet me krimin organizuar dhe bashkëpunohet në shumë vende për këtë çështje. Kjo nuk është një çështje që vetëm një vend mund ta zgjidhë, tha Schmidt.